Parku Rinia në qytetin e Korçës mbetet një nga vendet më të parapëlqyera nga të gjitha grupmoshat. Ajri i pastër, gjelbërimi, këndet e lojrave dhe ato sportive, qetësia dhe hapësira e bollshme bën që çdo ditë parku të gumëzhijë nga zërat e fëmijëve, sidomos gjatë këtyre ditëve të nxehta të verës. Përveç lojrave të ndryshme që bëjnë në park, kënaqësia e tyre më e madhe e vogëlushve janë edhe shëtitjet me biçikleta. Ndërsa për pjesën tjetër të banorëve, ajri i pastër dhe ecja në park janë arsyet pse e frekuentojnë këtë hapësirë çlodhëse. Shumë qef është ajri pastër këtej, është më freskët se andej në rruga e shpisë time. Është vërtet më freskët këtej, më bukur, kam shumë pemë. Ma më vjen shumë mirë të bëj xhiro në parku, të mërkurave dhe të shtunave të dielave e dal me kushurirat. Më pëlqen që të lodh, sepse këtu ka shumë ajër të pastër. Edhe këtu kam edhe shok dhe shoqe, edhe luaj. Kam qef të vi shumë shpesh në parku. Prej momentit të rimodelimit të ti e deri më sot, Parku Rinia mbetet një nga vendet më të populluara në qytetin e Korçës në çdo stin.